Një prej institucioneve më të rëndësishme të një vendi ka shënuar 23 vjetorin e themelimit. Me gjithë vlerësimet se policia Kosovës ka qenë histori i suksesi, nga zyrtarët e saj është kërkuar që të kryejnë detyrat me përgjegjësi të lartë. Në ceremoninë e shënimit të ditëlindjes së 23 të themelimit të policisë së Kosovës, janë kujtuar të gjithë zyrtarët policorë që kanë rënë në krye të detyrës. Presidentja Vjosa Osmani ka thënë se pjestarët e policisë kanë mbrojtur dhe mbikëqyrur kufijtë e Kosovës, derisa ka theksuar nevojën për antarësim në Interpol. Ne garantojmë jo vetëm sigurinë e qytetarëve, por bëhemi edhe faktor të rëndësishëm për ruajtjen e sigurisë ndërkombëtare. Prandaj, antarësimi në Interpol dhe organizatat e tjera të kësaj fushe është shumë i rëndësishëm për arritjen e këtyre qëllimeve. Ndërsa kryeministri Albin Kurti u ka bërë thirrje zyrtarëve policor që të jenë në nivelin më të lartë të detyrës, pasi sipas tij, një vajzë e mitur në vend të shkollës ndodhet në strehimore, si pasojë e një krimi që ka ndodhur. Ne u ballafaquam me një rast shumë të rëndë. Një vajzë e mitur, e cila do duhej të ishte në bankat shkollore, në klasën e 5 ose të 6, ndodhet në strehimore për shkak të një krimi që ndodhi mbi të nga 5 dhënues. Dhunën ndaj grave dhe vajzave nuk është çështje private, por çështje sigurisë dhe mirëqenies publike e sociale. Ministri Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla ka thënë se do të punojnë që të ngritet lart puna dhe integriteti i këtij institucioni të sigurisë. Kurse ushtruesi i detyrës së drejtorit të përgjithshëm të policisë së Kosovës, Fehmi Hoti, ka thënë se forcat e rendit në vazhdimsi po luftojnë grupet e organizuara kriminale. Policia Kosovës në vazhdimësi është duke luftuar fuqishëm grupet e organizuara kriminale dhe të kontrabandës dhe është duke kujdesur për rendin në qetësinë si dhe lëvizjen e lirë të të gjithë qytetarëve në këtë territori. Policia Kosovës është themeluar më 6 shtator të vitit 1999 dhe aktualisht numëron rreth 9000 punonjës. Sindikata e policisë së Kosovës ka paralajmëruar veprime sindikale nëse qeveria e Kosovës nuk realizon kërkesat e tyre që lidhen me ligjin e pagave. Kryetari i kësaj sindikate, Imer Zeqiri, ka thënë se kanë kërkuar të dialogojnë me qeverinë lidhur me pakënaqësitë e tyre me këtë ligj. Dhe nëse ekzekutivi nuk është i gatshëm për diskutime, atëherë do të marrin masat të tjera. Zeqiri ngriti kritika dhe për mungesën e sigurimeve shëndetësore për zyrtarët policor, e po ashtu për mungesën e një ligji për pensionim të parakoshëm.